Bashkia e Tiranës është në prag falimenti, pasi me buxhetin e gjetur nuk mund të paguhen as pagat e punojnësve. Kjo deklaratë është bërë nga kryetari sapo zgjedhur i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, teksa ka inspektuar punimet në rikonstruksionin e monumentit të pavarësisë në parkun Rinia. Qyteti është thuajse i falimentuar, me zi ka para të paguaj rrogat me bashkinë që kemi trashëguar. Ne nuk kemi para sot as të blejmë bronz shtrenjt, as të paguajmë borxhe të shpenzimeve qesharake që u bën për 100 vjetorin e pavarësisë. Po ashtu Veliaj tha se tashmë bashkia do të marr masa dhe do të procedojë penalisht, duke çuar në burg të gjithë ata që dhunojnë objektet monumentale. Kush ka vendosur të jetojë në Tiranë duhet kuptojë që nuk urinohet në ambientet kësaj natyre, sidomos kur janë simbole kombëtare. Paralajmërimi që bëjmë sot në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit, policia bashkiake për çdo njeri që vandalizon qytetin do të procedohet penalisht. Kush guxon të përdori grafiti, të heqë një tull nga ura, të urinoj poshtë urës, të dëmtoj veprat e artit apo monumentet historike dhe të kulturës në qytet, do procedohet penalisht. Ashtu si dikush vjedh një pron, shkon në burg, kur dikush vjedh ose dëmton pronën e qytetit, pronën e bashkisë, pronën e gjithë qytetarëve të Tiranës, do të shkojë në burg. Sipas kryebashkiakut Veliaj, tashmë ka ardhur koha që qytetarëve të rikthehet Tirana që meritojnë, e cila është katëruar në 4 vitet e drejtimit nga të djathtët.